Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucernë, Grand 19 Lucernë dhe jap mësim online në matematikë. E kem ditën e hënë 19 prill, vazhdoj me leksionet, provimi maturës, njësimi diferencial. Detyra është me zbulu, me kalkulu, me njësu diferencial, apo derivatën e parë nga funksioni 3x katror pjestuar për 1 plus 4x. Në leksionin e kaluar e kim pa që në rastet e tila përdorim thjesht kuocientën regla, regla e kuocientit. Tani do shkojmë në tjetër metod, do përvojmë dhe në tjetër metod, sepse unë mendoj është metodë më e thjeshtë, më e mirë, më e shpejtë. Por këtu luajnë rol preferencat individuale. E pra, e rishkruajmë këtë funksion në këtë formë 3x në katror multiplikuar me 1 plus 4x në fuqinë minus 1. Dhe tani këtu e shohim se kem dy funksione, kem funksionin e parë, gx dhe funksionin dytë hx. Nëse sipas produkt regla, regla e produktit, në këtë rast ne kalkulojmë thjesht nëse kem si funksion fx barazi gx multiplikuar me hx. Në këtë rast derivati i parë është thjesht derivati parë është thjesht derivati nga funksioni parë multiplikuar me funksionin e dytë plus, jo minus, për plus funksionin e parë multiplikuar me derivatin e funksionit e dytë. Por, në këtë rast ne duhet të kemi kujdes pasi ky funksion i dytë e përmban një funksion të brendshëm gjithashtu, e tjera fjallë përbet nga një funksion i brendshëm dhe i jashtë. E pra, rishkrujmë këtë funksionin tonë, dhe gjenë këtu, h nga ix, për funksionin e brendshëm, dhe tani, funksioni jonë, merë një formë pak tjetër, me një ndryshim të thjeshtë, dhe gjenë këtu, gx multiplikuar me derivatën i jashtë, dhe pastaj thjesht multiplikuar me derivatën e brendshme. Kjo është ketën rregull, rregulla e zinxhirit apo rregulla zinxhirore. Nëse kemi 1 plus 4x në fuqinë minus 1, derivati është përbet nga derivati jashtë, 1 minus 1. Ky elementi del ka poshtë përpara. Minus 1 multiplikuar me 1 plus 4x në fuqin minus 1, minus 1, dhe pastaj multiplikuar me derivatin e brendshëm, 4. E pra kemi këtu minus 4, 1 plus 4x në fuqin minus 2, apo minus 4 pjestuar për 1 plus 4x në katror. E pra, tani e njohim receptin dhe do e zbatojmë këtë recept. Derivati parë. Shkojmë këtu te apo mund të rishkrujmë dhe këtu. E pra, gx është 3x katror, derivati nga gx është 6x. Apo jo. Dhe pastaj, sepse del 2 del përpara dhe kemi 2 multiplikum me 3 multiplikuar me x në fuqin 2 minus 1 që i bjen në fuqin 1 apo thjesht x, 6x. Vazhdojmë. Hx, si duket h, është 1 plus 4x në fuqin minus 1 dhe derivati ti, përbehet nga dy funksione, ka, do të thëtë ka dhe funksione brendshëm. E për derivati hx është barazi
derivati i jashtëm. Multiplikuar me derivatën e brendshëm. Dhe kjo është minus 1 multiplikuar me 1 plus 4x në fuqin minus 2 multiplikuar me 4. E pra, hapi parë e shkruajmë këto 6x barazi 6x. Pastaj multiplikuar me hx është 1 plus 4x në fuqi minus 1. E multiplikojmë pastaj. Jo, pastaj kemi plus. Dhe tani gx, si duket gx, 3x katror. E multiplikojmë me derivatën nga hx, si duket derivatën nga hx është derivatë jashtë multiplikuar me derivatën e brendshëm, po. Minus 1 multiplikuar me 1 plus 4x në minus 2. Nga në fuqi minus 2 multiplikuar me 4. Dhe kjo rezultone. 6x pjestu për 1 plus 4x plus 3x katror. E multiplikuar me minus 1 dhe me 4, gjithashtu. E pra, 3 multiplikuar me minus 1 është minus 3, e multiplikuar me 4 është minus 12. E shkrim këtu. E shkruajmë këtu minus, e kemi aty përpara 12 x në katror dhe e vendosim 1 plus 4x në katror në pjesën e poshtme. Dhe tani, nga këtu, vazhdoj me kalkulime, barazi, dhe kemë këtu, 1 plus 4x, multiplikume me 1 plus 4x, dhe në pjesën e sipër me gjithashtu, 6x multiplikuar me 1 plus 4x, minus 12x katror, pjestuar për 1 plus 4x në katror. Dhe kjo rezulton ne. A në pjesën e poshtme kemi 1 plus 4x multiplikuar me 1 plus 4x, apo thjesht 1 plus 4x në katror. Dhe në pjesën e sipërme kemi 6x multiplikuar me 1 është 6x. Plus 6x e multiplikuar me 4x i bjen plus 24x. Katror. Dhe tani i bashkojmë këto dy terme. Dhe shumë në pjesën e poshtme 1 plus 4x në katrore. Në këtu një hapë më herët, kanë do këtu një gabim, sepse është 1 plus 4x në fuqinë e dytë, apo në katrore. Dhe shkruajmë në pjesën e sipër me 6x plus 24x katror minus 12x katror, që i bje 6x plus 12x katror pjestuar për 1 plus 4x në katror. E pra 6x plus 12x katror. Dhe tani jem këtu ke hapi i në të kjo hapë këtu. Në tjera fjallë është njëjtë zgjidhje, njëjtë zgjidhje, po. Në kjo është metoda alternative se si dalim deri ke derivati parë. Nëse nuk të pëlqen regla e kuocientit, gjdo herë ke dhe ketë mundësia të kalosh nga regla e kuocientit në reglën e produktit, në kombinacion me reglën zinxhirore. Ja, këtu e kemë reglën e produktit.
Dhe rregulla zinxhirore është thjesht ky hapi këtu i mbrëmt, ëh, kjo pjesa këtu. Si kalojmë deri aty, ëh, thjesht të thyesa, ëh, pjesën e poshtme e pozicionojmë nalt duke e futur në fuqin për katse, por me një minus, nëse është në 4 orë për fundin, në pjesën e poshtme, e fusim në fuqin minus 2, duke vepruar në atë mënyrë, ju e evitoni, do thëtë ju shmangeni komplet rregullës së kocientit, edhe që nuk është të komplikuar fare. Por ndodh ajo e harron në rregullën e kocientit, dhe do me kalu te rregulla e produktit në kombinim me rregullën zinxhirore. Në këtë mënyrë do kaloni te rezultati i njëjtë si në do të thotë të dyja mënyra janë të lejueshme.